E duam Shqipërinë si gjithë Evropa, ishte parulla që dikur mbushte sheshet e Shqipërisë. Por ende, dyert e bashkimit evropian janë të mbyllura për ne. Pse nga kandidati parë dikur, sot jemi vendi i fundit? A ka shpres, apo po trokasim në derën e një shtëpie që po shëmbet? Cilat janë shanset që një dit të jemi qytetar evropian me të drejta të plota? Ditën e njëjtë, live në orën 21 në Ora News, pse nuk na pranon Evropa? Arena, një emision nga Dritan Hila.